Përshëndetje të ndëruar shikues, po filloj magazinën informative 21 drejt për drejt. Në fokus do të jenë zhvillimet në kuvend, ku kishte debat të nxehtë për gjeturat e raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit për Kosovën. Gjatë orës vijuese ju njohim edhe me lajmet e tjera të ditës në vend, rajon dhe në botë. Nisim me radhë. Akuza dhe kundër akuza janë dëgjuar sot në kuvend, derisa deputetët kanë diskutuar projekt rezolutën për adresimin e gjetjeve të raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, pikjo e propozuar nga partit opozitare. Ndodhi edhe një përplasje mes shefes së grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila dhe deputetit të PDK-s Ferhat Shala. Këto tensione u ngritën kur deputeti Shala ka tentuar ta pengoj deputetin Kusari Lila të flasë në foltorën e kuvendit. Në këtë rast është përfshirë edhe deputeti tjetër i vetëvendosjes Sali Zyba. Më pas, ndërhyri kryesuesja kuvendit Kosovës, Saranda Bugujevci. Deputetet e opozitës gjatë seancës së sotme kanë thënë se raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit ka treguar se Kosova ka shënuar regres derisa qeveria është e përfshirë në afera korruptive. Në anën tjetër, deputetet e opozitës kanë mohuar akuzat duke potencuar se raporti Dashit ka lëshime dhe disa pasaktësi. Do të shkëpusim thekset kryesore nga diskutimet e sotme në kuvend. Departamenti Amerikan i Shtetit publikoi raportin për Kosovën. Ku në atë raport përfshihet që drejtat njeriut, jo që s'kan shënuar progres, po në faktën ka dhe regres. Në këtë rast, me specifikohet në mënyrë të veçantë dhuna ndaj gruas, pra në një ambient jashtë zakonisht jo miqësor, dhuna ndaj gruas në baza gjinore, dhuna ndaj gazetarëve, dhuna ndaj komuniteteve të marginalizuara ndaj komuniteteve, pra jo shumicë në vendin tonë, dhe ajo që është me shqetësusja është nivelli korrupsionit në vendin tonë. Pra hera parë specifikohet pra si nivel jashtëzakonisht i lartë i korrupsionit dhe korrupsion jashtëzakonisht serios në institucionet qendrore pra në qeverinë e Republikës së Kosovës. Tashmë e specifikon edhe faktin që 1/3 e ministrave të kësaj qeverie janë në hetime pikërisht për afera korruptive. Pra 1/3 apo 5 ministra të kësaj qeverie dhe një zëvendës kryeministre dhe një zëvendës ministre të dënuar nga kapitulli i veprave për korrupsion. Pra, e gjithë kjo situat në vendin tonë që është krijuar si rezultat i kësaj qeverisje, jashtëzakonisht edhe të dobët, edhe jo efektive, po edhe me nivel të lartë të korrupsionit, e dëshmon edhe një herë atë që kemi kërkuar në vazhdimësi si grup parlamentar i Partisë Demokratike. Ky kuvend duhet mblidhet sa më parë. Ky kuvend duhet mblidhet dhe diskutoj për datën e zgjedhjeve, sepse ky kuvend është shëndruar edhe një barierë për të mbrojtur të korruptuarit në vendin tonë. Sa i përket dy dënimeve me emër që janë për Ministren e Tregtisë dhe Industrisë, Rozeta Hajdari dhe zëvendës Ministren e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Liza Gashi, kemi të bëjmë me fjalën vonim të deklarimit të pasurisë, e cila fjalë si vonesë nuk paraqitet në raport. Bëhet fjala për vonesë 2-3 ditë. Për deri sa
gjoba që është shqiptuar apo denimi përmes gjykatës, aktualisht është gjobë me ligjin e ri që ka hyrë në fuqi në vitin 2023, e cila gjobë shqiptohet nga Agjencia për Parandalimin e Korrupsionit. Përkundrej përpjekjes për të vënë në spikam diçka që mendohet se është hera e parë në raport, raporti ndër vite ka pasur përmbajtje të cilat kanë treguar probleme thelpsore në funksionimin e drejtësisë në shtetin tonë të ri dhe shtylla tjera të funksionimit të shtetit në raport me respektimin e lirive dhe të drejtave të njerëzit. Disa krahasime në mes të raportit në vitin 2023 dhe 2019, kur 2 nga 3 partitë opozitare të sotme ishin në pushtet. Në vitin 2019, raporti lexonte, çështjet e rëndësishme të të drejtave të njerëzit përfshinin kufizime të panevojshme për shtypin, duke përfshirë dhunën ose kërcënimet për dhunë ndaj gazetarve, korrupsion dhe mos ndëshkim të qeverisë, dhe sulme kundër pjesëtarve të pakicave etnike ose komuniteteve tjera të marginalizuara, duke përfshirë edhe policinë e Kosovës. Raporti i Departamentit të Shtetit shihet qartë që rënoi për tokë një propagandë të shumicës se kemi luftuar korrupsionin. Në fakt, ju po i luftoni ata që po i luftojnë vërtet korrupsionin. Tani kur kemi raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili vetë se ka konfirmuar se cilin shqetësim tonin si lidhe demokratike e Kosovës, tani me vullën e SBA-ve jeni hojna të certifikuar. Sepse qeveria juaj, pra qeveria që erdhi në pushtet për ta luftuar korrupsionin, po emërtohet korrupsion serioz qeveritar. Kjo nuk mund të ishte ndryshe, kur vjedhni në buk e grurë të rezerva shtetërore, e kur kapini në flagrancë i ikni përgjegjësisë. Nuk pranoni as të hetoni për mes mekanizmav kuvendor parlamentar. Në vitin 2023, fjala korrupsion në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit përmendet 12 herë. Në vitin 2019, ka qenë 24 herë përmendur. Do më thonë, si pas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, nëse shikojmë në suaza kuantitative, ka përgjysmim së paku. Dhe ne mirë presim këtë vlerësim, pra që së paku është vlerësuar se ka përgjysmim të korrupsionit. Me gjitha të, nëse hymë edhe në cilësi pas taj, faleminderit të ndëruar deputet, nëse hymë edhe në cilësi pas taj dhe analizojmë fjalët, dhe fjalit, se qka është shkru aty, e shojmë që në disa raste edhe vetë raportusi, ose kushdo që ka hartu raportin, kushdo që ka marrë pjesë në hartim të raportit, ka ra prej edhe dezinformatave të medjave, të cilat pra ende janë pjesë e gardës së vjetër, e madje edhe disa shëshrive, organizatave të shëshrisë civile, që maskohen si të tila, por në fakt janë përfaqësues apo zgjatime të gardës së vjetër. Asnjëherë s'kam qenë jetuar për korrupsion. Hetimet që janë zhvilluar ndaj meje kanë qenë për shkak të një kallëzimi penal të dorëzuar nga PDK-ja. Pra, kallëzimi penal i dorëzuar nga PDK-ja e ka iniciu prokurorin për me zhvillu hetime. Dhe pas hetimeve të zhvillume për gatë ma shumë se një vit, është mbyllë dosja dhe është thonë që nuk ka pas asë një shkelje të ligjit. Do më thonë, kjo është situata. Kështu që bjene dhe më tutje, pra nëse shofim objektivisht dhe me fakte reale, bjene edhe më tutje çështja e korrupsionit prashtë dhe me ulcës a për gjysmin. 5 ministra në korrupsion, pra kjo është një lajmë ndërkomtar për Kosovën. Ndërkomtar. 5 ministra të kësoj qeverie, ne mundemi me trajtu qështë dëni trajtojmë. Ndashit u hull kalzimi penal, ndashit u hull kalzimi penal. Po në anën tjetër, bota e shesë si qeverit korruptume me 5 ministra të zhytu në afera korruptive. Pra këtu java javën nuk të anëzën aferën. Pra ne, sa po e patëm aferën e foljes borqeve që dhe qëtash të uje kemi po që kam rritë dhe 10 milion euro, folja borqeve të ujtë, edhe me to kini mu balvaqu me një komision hetimur. Jemi në muajt e fundit të një mandati 4 vjeqarë, dhe ajo që mund të them si konstatimi parë në emër të grupit politikë që në përfasoj, është se qeveria e kryeministit Albin Kurti ka marur goditjen më të madhe në vitin e fundit, duke evidentuar ndërto tri probleme shumë serioze që përgjatë rrugtimit të kësaj qeveria dhe ti kabineti kanë qenë subjekt i diskutimit, i validimit,
dhe i trajtimit jo vetëm të kuvendit, mirë po edhe të shoqërisë civile. Në faqen e parë, ky raport thotë që kjo qeveri ka problem serioz me korrupsionin. Ndashë shtetarë të Kosovës, deputet që jemi këtu, në raportet e Departamentit Amerikan të shtetit, nuk përdoren fjalët në këtë qeveri ka hajni, në këtë qeveri ka vjedhje, në këtë qeveri ka tendera një borimor. Në qofë se në përmbledhje ekzekutive, ja jep një etiket, një label kësaj qeverie, atëre kjo etiket duhet jetë shumë shqetësuese për këtë kabinet qeverisës dhe për këtë kryeministër. Të thuash që në vitin 2019, 24 herë, Departamenti Amerikan i Shtetit ka thonë hojna, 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 dhe të thuhet që neve na kanë thonë vetëm 12 herë, hojna, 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 kjo me të vërtet është qetësuese për ne dhe për qytetarët e Republikës së Kosovës. Unë nuk e kontestova asnjëherë raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Vetëm konstatova dhe i falenderova për vlerësimin që e kanë bërë që SPAK-u është përgjysmu korrupsioni. Dhe pastaj vazhdova edhe më tej duke treguar që shkon edhe për tej asaj nëse shohim ka aspekti cilësor. Zonja Deliu Kodra e përmendi raportin e Freedom House, më lejoni t'ju tregoj çka ka thonë raporti Freedom House më herët kur ju keni qenë qeveri, ka thonë thaqe e Haradinaj, figura të lidhura me krimin e organizuar dhe korrupsionin. Me emër dhe mbi emër, më vjen keq. Me emër dhe mbi emër, ka thonë. Nuk kemi nevojë leksione për juve. Përveç se mi ju thonë që jeni opozit pa kauz, jeni opozit pa plan, fatkeqësisht për ne. Për ne si qeveri është fatkeqësi me pas një opozit pa kauz, pa plan, pa strategji, dhe e cila çka ti del gjatë ditës diçka e bën tem kuvendin e Kosovës. Jo, kështu jeni. Po kjo është fatkeqësi për neve, sepse ne kishim dash një qeveri tjetër, jo kështu si palaqët. Është shumë e rëndësishme me theksu një gjë. Në qeverin Kurti s'ka ministrat korruptum, përvec se e dini shumë mirë që kryeministri Kurti është i pa korruptuar. Në të kaluarën, për cilin kryeministër e për cilin ministra të kabineteve kemi pas dyshime që kanë qenë të korruptuar. Kur të doni shkojmë zgjedhje? Shpërndajni kuvendin, sepse janë disa mënyra se si shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme. Shpërndarja e kuvendit, dorëheqja e kryeministrit, por pastaj është edhe raundi tjetër siç besoni e dini që e ka sqaruar gjykata kushtetuese dhe rrëzimi i qeverisë. Rrëzimi nuk mund të bëhet, qeveria e ka shumicën. Dorëheqja s'ka arsye për të bërë, sepse qeveria po i shërben interesave qytetarëve. Po vepra në përputhje me zotime që i kemi dhënë para qytetarëve të Republikës Kosovës. Kam betë treta, shpërndajni kuvendin. Unë besoj që grupi parlamentar, atë sa deputeti ka, do të votoj shpërndarjen e kuvendit. Nëse doni me shku në zgjedhje, shkojmë, shpërndajni kuvendin dhe shkojmë e matemi në zgjedhje. Por mandej aty sërish do të dëshproni edhe më shumë se sa që jeni dëshpruar në 2021. Vazhdojmë tutje, kryeministri Albin Kurti ka thënë se Kosova i ka plotësuar gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian për heqjen e masave të vendosura ndaj saj. Kurti në mbledhjen e Këshillit Ministror për Integrim Evropian ka theksuar se këto masa duhet të largohen. Ai ka thënë se Kosova është e gatshme jo vetëm për të marrë statusin e vendit kandidat për antarësim në BE, por edhe që të hapë negociatat dhe kapitujt e shumë të drejt antarësimit. Ndërsa zëvendës kryeministri Besnik Bislimi theksoi se programi kombëtar i integrimeve europiane, i cili pritet miratohet edhe në kuvend, është dokument strategjik. Besojmë që antarësimi në Bashkimin Evropian duhet të jetë i bazuar në meritokraci. Si demokracia më avancuar në rajon, ne jemi të gatshëm të përgjigjemi mira pyetjeve teknike që vijnë nga Komisioni Evropian. Krahasuar me rajonin, Kosova është jo vetëm e gatshme për statusin kandidat, por edhe për të hapë negociatat dhe kapitujt e shumë të drejtë antarësimit. E dyta, antarësimi në Bashkimin Evropian është zgjedhje strategjike. Ne kemi bërë zgjedhje, andaj agenda e reformave evropiane në qeverinë tonë që nga fillimi i mandatit është trajtuar me shumë seriozitet. Mobilizimi për të kapur hapin në procesin e integrimit evropian pas stagnimit disa vjeçar ka bërë që shumë reforma, ligje, strategji të përmbyllen. Nga 1 janari 2024, qytetarët tonë tashmë po udhëtojnë pa viza në zonën Schengen.
Sa i përket agendës për reforma evropiane, kemi zbatuar mbi 70% të reformave që kemi planifikuar së bashku me Komisionin Evropian, ose 225 nga 321 reformat planifikuara. Masët që janë në fuqinda i Kosovës, bien deshme përpjekjet e rajonit për integrim të përshpejtuar në bashkimin Evropian, sidomos edhe me planin e rritjes e me qëllimet e ti. Në anën tjetër, po vazhdojmë me përpjekjet tona që të hapim më tepër mundësi në kuadër dialogut të reformave me Bashkimin Evropian. Në këtë kontekst, ne kemi përmbushur të gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian për heqjen e masave kufizuese dhe këto masa duhet të largohen. Programi kombëtar i Integrimit Evropian për periudhën 2024-2028 është miratuar në qeveri me 2 prill të këtij viti dhe jemi në pritje të miratimit të tij nga ana e kuvendit. Me që raportimin e parë për zbatimin e këtij programi do ta bëjmë në fund të qershorit, është më rëndësi që sot të diskutojmë bashkërisht ecurinë e zbatimit të reformave kryesore dhe sfidat të cilat pritën të adresohen bashkërisht në mënyrë që të sigurojmë zbatimin e tyre të plotë dhe në kohë. Programi kombëtar i Integrimit Evropian është dokument i strategjik që përfaqëson spektrin e gjerë të reformave që i ndërmarim vit pas viti në realizimin e marrëveshjes sonë të përbashkët me Bashkimin Evropian pra marrëveshjen e stabilizim asociimit. Këto reforma, para se të na ndihmojnë në avancimin tonë drejt integrimit në Bashkimin Evropian, na ndihmojnë në arritjen dhe nxitjen e zhvillimit ekonomik të vendit drejt një standardi më të lartë jetesës dhe mbulojnë kështu të gjitha fushat e sektorit që mbulojnë puna e qeverisë. Për këtë vit, kemi planifikuar shumë masa e projektligje dhe më saktësisht 307 masa afatshkurtra, nga të cilat 38 sorsh janë projektligje, 3 janë marrëveshje ndërkombëtare, 65 janë akte nënligjore dhe 201 janë masa zbatuese. Edhe opozita po kërkon heqjen e masave të BE-s të vendosura ndaj Kosovës, duke vlerësuar se ato i kanë shkaktuar dëmet të mëdha Kosovës dhe qytetarëve të saj. Në institutin Rin Invest, ndërka që vlerësojnë se masat po dërgojnë sinjale negative tek investitorit e huaj. Kundër një qeverie të papërgjeshme dhe një kryeministi të papërgjeshëm, Kosova ju ka përmbush gjitha kritereve nga ajo kohë kur janë vendosur masat sanksionuese deri tash. Dhe realisht do duhej urgjentisht të hiqen ato masa. Në interes të qytetarëve të Kosovës dhe shtetit të Kosovës. E kanë dëmtuar jashtëzakonisht shumë, sepse ju dini nuk ka projekte të reja, nuk janë zhvilluar ato projekte të cilat ka qenë para pam të zhvillohen dhe janë në pritje. Gjithë ato hiqen ato masat. Unë mendoj që masat ju vendos pa drejtë. Edhe atëherë kur ju vendos, por si dëshë të jetë, nuk është koha që të mendohet të largohen këto masa për shkak se këto masa nuk e dëmtojnë qeverinë, por e dëmtojnë popullatën e gjerë. Është e rëndësishme që BE-ja të lëvizë sa më shpejt në këtë drejtim, për arsye se kjo jo vetëm po i pengon disa prej projekteve zhvillimore që janë të ndërlidhura me këto masa, por gjithashtu po dërgon sinjale jo të duhura edhe tek aktorë të tjerë, por veçanërisht edhe tek investitorë potencial të huaj, cilë sigurisht se analizojnë në vendet që janë në masa sanksionuese prej Bashkimit Evropian. Ndërkohë, deputetja britanike Alicia Kearns ka thënë se antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës nuk duhet të ndërlidhet me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe kjo nuk duhet të jetë çështje diskutimi. Këto komente deputetja britanike Kearns i bëri në dhomën e ulët të Parlamentit Britanik ku diskutua mbi sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Disa ndërkombëtar kanë thënë se Kosova duhet të pranohet në Këshillin e Evropës vetëm nëse krijon asociacionin. Britania e Madhe duhet ta kundërshtojë këtë. Derisa unë nuk dua një tjetër Republikë Serbe në Ballkanin Perëndimor, një asociacion që do themelohet si pjesë e dialogut Prishtinë-Beograd, por nuk duhet të nxitohet dhe nuk mund të vihet nën presion të jashtëm. Kështu që Britania do të votojë pro antarësimit të Kosovës, pavarësisht progresit drejt asociacionit dhe i inkurajoj të gjithë antarët ta bëjnë këtë, është shprehur deputetja britanike Kearns. Deputeti vetëvendosjes Driton Hyseini tha se diplomacia e Bashkimit Evropian po bën trysni që Kosova ta dërgoj draft të statutin e asociacionit në gjykatën kushtetuese për para votimit në Këshillin e Evropës. Sipas tij, është e padrejtë që në proceset integruese të Kosovës po tentohet të vendosen kushtet të tjera. Personalisht mendoj edhe gjitha zhvillimet dërgojnë tek
rrethana që çështja e Kosovës, çështja e ndarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës të jetë pjesë e mbledhjes së Këshillit Ministror të Këshillit të Evropës, i cili do të bëhet me takim pra i cili do të bëhet me 17 maj. Ne shpresojmë shumë që nuk do të ketë ndonjë ndryshim të kësaj agjende dhe normalisht që edhe Kosova të fitojë statusin e qenit rëdhantar apo të merë mbështetjen e Këshillit të Ministrave të Këshillit të Evropës drejt antarësimit të plotë në këtë institucion jashtëzakonisht rëndësishëm evropian. Por shenjo që tashmë drafti është vendosur si kusht që duhet të dërgohet në kushtetuese për t'i bindur vendet që të votojnë pro Kosovës për Këshillin e Evropës. Ajo që kemi parë është një insistim i vazhdueshëm i diplomacisë, sidomos të Bashkimit Evropian, sa i takon dërgimit të statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe në Republikën e Kosovës drejt gjykatës kushtetuese. Mirë po, vlerësojmë që gjithë parametrat që janë paraparë nga Këshilli i Evropës, e të cilat janë dokumentuara qartas edhe në raportin e raportuesës së Këshillit të Evropës, zonjës Bakojanis, në lidhje me procesin e antarësimit të Republikës Kosovës në këtë mekanizëm, janë përmbushur dhe nuk mendoj që është e drejtë që në asnjë rrethon ne si vend të kemi kriterë shtesë për të plotësuar drejtë antarësimit të plotë të Republikës tonë në këtë mekanizëm ndërkombëtar. Paçka që diplomacia në këtë rast funksionon kështu që kur ka këso procesesh integruese tentohet të maksimalizohet edhe me çështjet të cilat janë mbetë pezull për një kohë të gjatë, mirë po sa i takon çështjes së menaxhimit të shërbimeve të komunave me shumicë serbe në Republikën e Kosovës, unë mendoj që një gjë e tillë është kurrizuar mirë në marrëveshjen e Brukselit e më pastaj edhe në marrëveshjen e Ohrit dhe është pjesë përbërëse e marrëveshjes në mes të dyja shteteve dhe akordimit që është bërë. Unë mendoj që në këtë drejtim ne duhet të presim edhe një konstruktivitet edhe nga ana e Serbisë sa i takon respektimit në plotësi të marrëveshjes dhe ecjes përpara të zbatimit të gjitha pikave që marrëveshja parashet. Që komentoni kritikën e opozitës se me zvarritjen e qeverisë për ta dërguar në kushtetuese draftin po e rrezikon antarësimin e Këshillit të Evropës. Unë mendoj që opozita duhet jetë pak më konstruktive. Opozita e din që ne si vend edhe ata pjesa e deputetet cilët kanë qenë pjesë delegacionit të kuvendit në kuadrat të asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës janë shumë mirë të njoftuar se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret për antarësim në këtë këshill e gjithashtu edhe janë të dokumentuar edhe në raportin e raportuesës përkatëse. Unë nuk mendoj që opozita duhet të jetë le të themi të operojnë në frekuenca të kërkesave që shpesh vijnë edhe nga pala serbe, e të cilat transmetohen nga zyrtarët e Bashkimit Evropian në disa raste, mirë po të jetë qartëzi stoike sa i takon asaj se edhe opozita në Kosovë duhet ta ketë qëndrimin e njëjtë sikur që ka pozita se Kosova ka përmbushur të gjitha kriteret që i kërkohen sa i takon antarësimin në Këshillin e Evropës dhe një çështje të tillë nuk e shohim si situatë kur ne duhet të kemi polarizim të qëndrimeve apo qëndrime të kundërta, mirë po duhet të kemi të qartë se të gjitha forcat politike në Kosovë duhet të kemi qëndrimin e qartë dhe qëndrimin e njësuar se sa i takon proceseve integruese ne duhet të integrohemi si vend dhe në këtë drejtim nuk shoh ndonjë nevojë që opozita ta shohë si lëshim të pozitës në këtë rast mos procedimin e statutit të asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë drejt gjykatës kushtetuese si pengesë drejt antarësimit në Këshillin e Evropës. Kuvendi i Kosovës mbajti sot seancë solemne në nderim të rënjes së komandantit të UÇK-s Ilaz Kodra dhe 315 dëshmorëve martirëve të rënë më 30 prill 1999 në Drenicë. Me këtë rast, presidentja Vjosa Osmani tha se fal Ilaz Kodrës dhe mbi 3.000 dëshmorëve të UÇK-s ne jemi të lirë dhe kemi krijuar shtet të pavarur dhe sovran. Për heroizmin e Ilaz Kodrës folën edhe kryeparlamentari Konjufca dhe kryeministri Kurti. Luftëtari i komandantit legjendar Ademi Ashari, Ilaz Kodra, në këtë përpjekje për mbrojtje të popullsisë civile dhe për mbrojtje të Kosovës nga regjimi gjenocidal i Miloševiçit, ra heroikisht në fushbetej së bashku me 42 luftëtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Heroi Ilaz Kodra ndoqi idealin e komandant Ademit,
duke e konsideruar lirinë si vlerë të panegocijueshme dhe sublime të popullit të tij, ndaj edhe u përjetësua. Ilaz Kodra ëndrrën për liri e kishte farkëtuar qysh herët, sepse qysh në rinin e tij ju kishte rrekur aktivitetit patriotik për liri e për shtet. Si një patrioti devotshëm, ai u shndrua në dorën e djathtë të komandantit Adem Jashari. Ata janë dëshmi e luftës sonë të drejtë dhe e riafirmimit të së vërtetës sonë se në vitet e 90-ta Kosova ishte viktim e agresionit sërb, kurse Serbia ishte agresore. Do ta themi dhe mbrojmë gjithnjë këtë të vërtetë dhe do të punojmë fort që drejtësia të vijet në vend. Heroi Ilaz Kodra dhe dëshmorët e tjerë të UÇK-s do të vazhdojnë të jenë jo vetëm udhërrëfyes, por edhe frymëzues se si duhet dhe si mbrohet atdheu. Heroi Ilaz Kodra është ndër figurat më emblematike të ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila i përket bërthamës themeluse të kësaj ushtrie të lavdishme në krye me komandantin legjendar Adem Jashari. I rritur e formësuar në frymën kombëtare e patriotike që në rinin e tij, Ilaz Kodra nuk kishte asnjë iluzion se Kosova mund të çlirohej nga Serbia pa luftë, të armatosur. Prandaj pikërisht për këtë arsye u bashkua me Adem Jasharin, Hamz Jasharin, Zaher Pajazitin e të tjerë në njësitin e parë ushtarak që ishte bërthama e ushtrisë shlimtare të Kosovës. Ky grup patriotësh, që i përkasin kronikës më të lavdishme të historinë tonë, e pan të parët lirinë e Kosovës, prandaj sakrifikuan çdo gjë që këtë liri ta shoh e ta gëzoj i gjithë populli ynë. E sot ne u falemi me ndërim që e dhanë jetën dhe sakrifikuan për shtirimin e Kosovës nga Serbia. Kontributi komandantit Ilaz Kodra për organizimin dhe strukturimin e luftës shërimtare është i hershëm, sikur se pjesëmarrja e tij në luftë e në për shumë aksione të pandalshme deri kura në altarin e lirisë më 30 prill të vitit 1999 në mbrojtje të popullatës civile e cila po sulmohej në gjitha anët në për fshatrat e Drenicës. Serbia nuk i kurseu civilët, ata gjithmonë ishin caku i saj, sepse Serbia e donte Kosovën pa shqiptarë, të spastruar etnikisht. Prandaj lufta e saj ishte gjenocidale, sepse ajo vrau fëmijë, gra e pleq. Gjaku i këtyre të pafajshmëve kur nuk do të falet dhe kur nuk do të harrohet nga ne, por do ta kujtojmë Serbinë si kriminale dhe gjenocidale e cila ende nuk është penduar dhe nuk e ka ndryshuar orientimin dhe kursin e saj politik. Sot me 2 maj 2024 jemi mbledhur në kuvendin e Kosovës që nga ky vend t'i përkujtojmë dhe nderojmë 315 dëshmorë dhe martirë të rënë për lirinë e Kosovës para 25 vitesh me 30 prill të vitit 1999 në Drenicë. Për ta kujtuar luftëtarin e paepur të lirisë Ilaz Kodrën, bashkëluftarin e Adem Jasharit dhe një nga të parët e grupeve të armatosura që i hodhën themelet mbi të cilat u ngrit ushtria shërimtare e Kosovës. Po e kujtojmë sot një ditë para ditëlindjes së tij, kur ai do të bëhej 58 vjeç. Me 1993, Ilazi me shok kishte kryer një aksion të suksesshëm kundër policisë në Drenas, kurse pak kohë më pas ai ishte larguar për në mërgim në Gjermani. Atje, Ilazi vazhdoi angazhimin e tij mes organizimesh të mërgatës shqiptare me tubime dhe aktivitetet të tjera. Me 6 maj të vitit 1997, ai u përball me ushtarët serb në kufi duke u futur nga Shqipëria në Kosovë në konfrontimin e armatosur ku u vra Luan Haradinaj. Në korrikt të vitit 1997, bashkë me Abedin Regjën, Ilaz Kodra u kthye përfundimisht nga Gjermania në Kosovë. Në muajt në vijim, gjatë gjysmës së dytë të vitit 1997, Ilaz Kodra u angazhua maksimalisht në organizimet e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Me 30 prill 1999, forcat të shumta ushtarake dhe policore të Serbisë i rrethuan mijëra banorë të strehuar në fshatrat Vërbëz dhe Shtuticë.
Ilaz Kodra bashkë me luftëtarë të tjerë të brigadës 114, Fehmila Drovci, u pozicionuan në mbrojtjet banorëve civil dhe luftuan me trimëri përkundër mundësive aq të pabarabarta përballë forcave armike serbe. Nga ora 5 e mëngjesit deri në ora 16 pasdites, forcat e Serbisë i granatuan pa pushim ato anë të Drenicës, duke i vrarë gjithsej 315 njerëz. Mes tyre atë ditë rreth orës 16 u vra duke luftuar edhe komandanti Ilaz Kodra, komandanti i brigadës 114, Fehmi Ladrovci. Edhe deputetet e Kuvendit të Kosovës në seancën solemne në ndërim të rënjes komandantit UÇK-s Ilaz Kodra dhe 315 dëshmorëve martirëve të rënë më 30 prill 99 në Drenicë, thanë se është obligim të lëmë fëmijëve tanë në një Kosovë me ekonomi më të fuqishme, arsim më të avancuar, shëndetësi më efikase, institucione më të fuqishme, kredibile dhe më tepër miq e aleat, si para kushte për një të ardhme më të mirë për ata. Kjo sakrificë e bërë në detyron kur ne përkujtojmë këto ngjarje, ta pyesim edhe veten, secili nga pozicioni që jemi. Ne si bashkëluftëtar, ne si bashkëveprimtar, ne si pushtetar, ne si në të gjitha nivelet që jemi, pse ju edhe si qytetar, sa jemi në nivel të përmbushjes së detyrimit në raport me mundësitë që kemi për atë ideal që ron ata, idealin e lirisë, barazisë, bashkimit, demokracisë, kështu me radhë. Si shoqëri, si institucione, si politikan, është përgjegjësi e jona e thellë të ndërtojmë shtetin për të cilin u derdh kaq shumë gjak. Ilaz Kodrës, të gjithë heronjëve, dëshmorëve dhe martirëve të Kosovës, u detyrohemi që të krijojmë një shtet që mishëron idealet e tyre. Një shtet të drejtë, një shtet të zhvilluar dhe të sigurt, që respekton dinjitetin e secilit. Është obligim i ynë t'u lëmë fëmijëve tanë një Kosovë me ekonomi më të fuqishme, arsim më të avancuar, shëndetësi më efikase, institucione më të fuqishme e kredibile, më tepër me që aleat si para kushte për një të ardhme më të mirë për ta. Gjithmonë, ama gjithmonë të vendosim shtetin para pushtetit. Vetëm kështu afrohemi një hap drejt përmbushjes së idealit të dëshmorëve tanë. Prandaj ne sot duhet të zotohemi këtu para se cilit hero, para se cilit dëshmor, para se cilit familjar, para se cilit qytetar, që këto duhet jenë vlera tona, ta ruajmë lirin, ta ruajmë demokracin, ta kultivojmë dhe zhvillojmë Kosovën dhe të jemi bashk në kauzat tona të përbashkëta. Bashkia Tiranës me një ceremoni të posaçme nderoi sot kreun e BDI-s Ali Ahmetin, duke i dhënë titullin qytetar nderi në shenjë mirënjohje për kontributin e tij ndaj shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin kryeministri Edi Rama, ish-presidentët Alfred Mojsiu dhe Bamir Topi, si dhe personalitete të tjera të rëndësishme shqiptare. Do përpiqem erion të jem qytetar i disiplinuar. Çfarëdo aktiviteti që ju keni, unë dhe t'jem pjesëtarë, sepse më është më tani edhe qyteti jem zyrtarisht. Kynder, unë ndaj me të gjithë bashkëluftarët e mi, patriotët, burgosurit politik, në shtetin tim dhe në Kosovë. Sepse unë veprimtarin, profesore, kam edhe ani edhe andri. Endaj, me 3.000 mbetje mortore që i kam në vendlindjen time pranë nonë në shqiptare, se ata për këtë flamur janë vra, për atë gjuhë janë vra. Krerët e katër partive politike në Maqedoni që përbëjnë koalicionin vlen kanë realizuar takim me kreun e VMRO dëpëmënes Hristian Mickovski, me qëllim për t'i shtruar në tavolin kërkesat që kanë sa i përket ndarjes së resoreve gjatë formimit të qeverisë së re pas zgjedhjeve parlamentare. Zeqria Ibrahimi nga koalicioni vlen në Klik Plus tha se vlen ka kërkuar nga Mickovski të marrin sektorët që kanë të bëjnë me luftimin e krimit dhe korupcionit. Këtë informacion e konfirmuan edhe nga VMRO dëpëmënë, por duke mos dhënë detaje nga takimi.
Ndonë se zgjedhjet parlamentare do të mbahen më 8 maj dhe ende asnjë parti nuk e di se sa mandate do të marrë. VMRO DPM dhe koalicioni Vlen kanë filluar negociatet për rresorët në qeveri. Këtë e konfirmojnë në Klik Plus Zeqiria Ibrahimi nga koalicioni Vlen, duke thënë se nuk do të lejojnë një qeveri e cila nuk do t'i realizojnë ndryshimet kushtetuese, mirë po kjo si çton, do të ndodhë pas formimit të qeverisë. VMRO në shkollë konceptualisht për çfar rresor jemi të interesuar ne. Duke e parë vërejtet e mëdha të komisionit ne, jemi vleni, ne jam vleni, jo alternativa për vleni. Tash po folin në vend vlenit. Kush ka fol me VMRO-n? Shkojmë jo, kanë jo. Kush ka fol me VMRO-n? Liderët të koalicionit. Ka fol zoti Gashi. Gjithë kanë fol. Ka fol zoti Taravari. Kanë fol. Gjithë, ka fol zoti Mexhiti. Gjithë, ka fol zoti Çoku. Gjithë bashkë. Domethënë, këtë keni fol me Mickos, kena sonë VMRO-n. Po. Dhe ne kemi kërkuar që të marrin përgjegjësi në sektorët për luftën kundër korrupsionit. Për këto pohime televizioni 21 pyeti edhe në VMRO DPMN prej ku na e konfirmuan takimin mes Mickoskit dhe krerët e Vlen, por duke mos ndarë detaje nga takimi. Ndërkohë për Krenar Logan nga Fronti Evropian, vrapimi për formim të qeverisë para zgjedhjeve parlamentare është sinjal i turpshëm që shqiptarët të rreshtohen tek partitë politike maqedonase. Çdo vrap pa fitim të mandateve do të shkëqen sinjali më i keq dhe i turpshëm që shqiptarët të rreshtohen tek partitë politike maqedonase, sepse kjo do të përkthehej pse shqiptarët do të votojnë. Loga thotë se do të bëjnë të pamundurën që të fitojnë sa më tepër mandate, me qëllim që VMRO ta ketë të pamundur të formojë qeverinë pa deputetët e Frontit Evropian. Këto ishin gjitha materialet e përgatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Falenderoj që na ndoqët, miru pafshim.